Aurela Liaj, 21 vjeç, nga qyteti i Durrësit, është duke u dërgjur në shtrat për shkak se vuan nga një sëmundje e rëndë dhe e rrallë. Ajo quhet ahtësia spinocerebrale, e cila nuk e lejon Aurelin të bëjë jetë normale, pasi ka dëmtuar këmbët. Ai u paralizua në moshën 25 vjeçare, teksa prej asaj kohe jeta e tij ka qenë e vështirë. Nëna e Aurelit kujdeset çdo ditë për të birin, por për shkak të moshës ajo tashmë kërkon ndihmë për të vijuar kurimin e djalit. E ja këtë kërkojmë të bëhesh aty, bëjmë në një vizitë, po që mundsi le të na ndihmojnë të vënë dorën në zemër dhe për këtë fëmijën tonë. Se sytë e këtij kemi ne tani sa po vjen mosha po bie. E duam ta vizitojmë, po që mundësia Zoti bën mrekulli, çfarë them unë. Ajo shprehet se kurimi për sëmundjen e të birit është i shtrenjtë, ndërsa thotë se gjendja e tij shëndetësore po vjen duke u rënduar. Jemi për detyrë, jemi dy prind, po unë nuk shikoj tash mikën edhe syt, nuk i bëj dot shërbime. E ka ngjenë dorën e burrit. Unë sa i jap një ndihmës të vogël që e kthejn kështu, ai vetë. Vetë lan, vetë mjekon, vetë gjitha vetë. Familia Liaj ndodhet në vështirësi dhe pamundësi për të përballuar kurimin e të birit, ndaj i bën thirrje shtetit, por edhe kujdo tjetër për ndihmë.